E nisa me më thonë një fjali që po. Që? Kur po grisja bluzën. Ata kanë votuar E di se ta lënë atë? Ha? Kanë votuar njësoj si Gerta. E di si kam... Jo. Po pyetëm Jo. vetëm për mua. Jo. Me 1 milion firma ta jap. Jo lart. Mirë, dakord, vazhdo. Ka ardhë momenti që të rimari veten e vet para se të dali. Se kur e Jo kishte lart. veten e vet? Jo, se nuk janë njerëzit budallej. Mos u bë Kur fare. e kishte? Hm? Kur e kishte veten? Se kishte pra ka ardhë momenti të rimari veten e vet para se të dali, po them. Duhet ta marri. A, ta marri, jo ta rimari. E pra, se Pa s'e tjetër ka ta pas marri. ndonjëherë, nuk e ka pas ndonjëherë. Po ta marri, më. Ta marri. Nuk ndodh ajo për ty javë, Laert, gjërat janë të dukshme. Faleminderit. Nuk mendoj që Pra, nuk Aldo, vjen pikpyetjet në vend për unë dy javë. s'mendoj që Aldo nuk e ka intelektin për ta kuptuar këtë gjën. Unë mendoj që e ka të kuptuar.